Ndër të tjera, muaj i Ramazanit është edhe muaj i durimit, të tillë e cilësoj profeti alayhi salatu wassalam në hadithin e tij kur tha: "Siyamu yawmi shahri wa thalathati ayami min kulli shahr siyamu ad-dahr." Agjërimi i muajit të durimit dhe agjërimi i 3 ditëve në çdo muaj për muajve të tjerë është si agjërimi i tërë kohës. Pra në këtë hadith profeti jon alayhi salatu wassalam e cilësoi muajin e Ramazanit dhe e quajti atë si muajin e durimit. Pra durimit në të tre llojet e tij. Durimi në bindje ndaj Allahut, durimi në largimin e harameve dhe durimi në përballimin e kaderit të Allahut në lidhje me ato gjëra të cilat e lëndojnë apo konsiderohen fatkeqësi për njerëzit. Prandaj në këtë muaj besimtari, agjëruesi dhe agjëruesja skalisin durimin e tyre. Uria bën të saj, etja bën të saj. Vjen fundi i ditës dhe trupi është i lodhur, sidomos për ata njerëz të cilët kanë aktivitet apo angazhime fizike të rënda. Atëherë lodhja tek ata bëhet më e madhe, dhe kjo lodhje që shoqërohet me uri apo me etje, ndër të tjera sjell edhe acarim të marrëdhënieve të agjëruesit me të tjerët. Dhe si rëdoj, agjëruesi duhet të tregohet i kujdesshëm. Nuk duhet të harrojë se nga mësimet dhe mesazhet e këtij adhurimi, që është agjërimi i Ramazanit, është edhe skalitja e durimit. Përballoi këto gjëra me durim. Përballoje urin, etjen, lodhjen fizike me durim. Përballoj lëndimet e të tjerëve me durim dhe mos e paqëso dhe mos e humb shpërblimin e sakrificës tënde, agjërimin tënd, duke i kundërvënë të tjerëve jo në mënyrën e duhur. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam, mësuesi më i mirë, edukuesi më i mirë, i dërguar i Allahut, na ka mësuar ne se nëse je agjërueshëm dhe dikush të lëndon apo të bën diçka që është e dëmshme për ty, atëherë kujtoje atij duke i thënë: "Un jam agjërueshëm." Në këtë mënyrë së pari ti kujton vetes tënde se je në agjërim, dhe si rjedhoj nuk duhet të flasësh dhe nuk duhet të veprosh vepra të cilat cënojnë agjërimin tënd dhe nuk janë në kënaqësinë e Allahut dhe as nuk përkrojnë me qëllimin e agjërimit. Dhe së dyti i kujton tjetrit se ti je njëri që agjëron, pra për kryen një adhurim për Zotin tënd, dhe si rjedhoj, a i duhet të largohet dhe të shmandet për teje me qëllim që të mos cënoj apo të mos të pengoj në adhurimin dhe përkushtimin ndaj Zotit tënd. Në këtë muaj, agjëruesi për të pasur një durim sa më të mirë, duhet të kujtoj edhe shpërblimet madhështore që Allahu i lartësuar ka përgatitur për durimtarët. Dhe vlen fjala Allahu të lartësuar: "Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab." Vërtet durimtarve u jepet shpërblimi i tyre pa llogari. Në këtë pjesë të ajetit kuranor, Allahu i lartësuar na tregon se i shpërblen durimtarët dhe se shpërblimi për ta është shumë i madh, është madhështor, por nuk e përkufizoj. Nuk e tregoj masën e tij, nuk e tregoj llojin e tij, me qëllim që ky shpërblim të jetë sa më i madh në zemrat dhe mendjet e robërve të tij besimtar, me qëllim që ata të jenë sa më të nxitur drejt durimit. Prandaj, duro, edhe nëse ndjehesh i lodhur, edhe nëse ndjehesh i uritur apo i etur, duro, sepse ti je në adhurimin dhe përkushtimin e Zotit tëndë.